Mënjes të dikush, qeveria do t'i propozoj kuvendit të bëj shpalje për prokurorin e ri shtetëror. Zëvendës i qeverisë Mile Boshnjakovski në konferencën për shtyp deklaroi se në seancën e ardhshme ditën e martë, qeveria do t'i rekomandoj kuvendit të filloj me procedurë për të përzgjedhur pasardhësin e Markos Zvrlevskit. Pas kësaj, kuvendi do të bëj shpalljet në gazetën zyrtare, si dhe në të paktën dy gazeta ditore, njëra prej të cilave duhet të jetë në gjuhën shqipe. Afati për paraqitjen e kandidatëve është 15 ditë nga publikimi i shpalljes. Izborot në profesionalec, odnosno liçnost od profesijata... Përzgjedhja një profesionisti, gjësis personi me dignitet, i cili do të kthejë reputacionin e funksionit të prokurorit publik, do të respektoj ligjin dhe kushtetutën dhe do të cilët në mënirë të parapart, të paashme dhe të përgjithshme në ndarjen e drejtësis. Njerëzit do të kthejë besimin e qytetarve në institucione gjyqësore. Prokurori i ri publik do të duhet të pastrojë oborrin e vet, në rast se dëshiron një prokurori të shëndosh dhe të pavarur, thot avokati i Shkupit Zvonko Davidovic, i cili një herë azi paralajmëroi se do të kandidojë për prokuror shtetëror publik. Për televizionin 21, thot se mënyra e se si ka punuar Marko Zvrlevski viteve të kaluara nuk guxon të përsëritet. Naši to redovno obvinitelstvo ne funkcionirashe, za žal. Për fat të keq, prokuroria jone rregullt nuk funksiononte. Të gjitha problemet filluan nga atje dhe mendoj se atje do të përfundojnë, sepse gjyqësori është ai që nëse reformohet siç duhet, do të dallonte një shtet normal dhe demokratik nga një shtet me të gjitha problemet që i patëm deri më tani. Nga Vëmëro do përmënej akuzuan se shkarkimi Zvrlevski të bë vetëm që Zaevi të mbrojt nga disa raste gjysore të hapura kundër ti. SDS, nego interesira zakonut, në Zoran Zaev... Lidhe socialdemokrate nuk i intereson ligje, Zoran Zaevi të shpejtohet, i gjithë opinione pasë si a i kërkon 100.000 euro rishvet, prandaj lidhe socialdemokrate kërkon sa më parë që të filloj procedura për përzgjedhjen të prokurorit të ri publik. Dikush i cili do të jetë i dëgjueshmi i Zaevit, dikush që do të tentoj për herë të tretë ta shpëtoj dhe ta amnistoj, siç ndodhi në rastet Global dhe Puç. Informacionet flasin se kandidatët për prokuror të ri shtetëror të Republikës së Maqedonisë përveç Zvonko Davidovic, do të jenë edhe Aleksandar Tortevski, Aleksandar Nakov dhe Loria Vanevska. Deri në emërimin e prokurorit të ri shtetëror, do të saktohet një ushtrues detyre. U shpreh në linjë telefonike njeriu i parë Këshillit të Prokurorëve Publik Petar Anevski. Ai tha se në pajtim me orarin vjetor, për atë se kush do ta drejtojë Prokurorinë Themelore të Republikës së Maqedonisë, do të vendoset në seancën e ardhshme të Këshillit.